Ismail Mekati lindi në vitin 1791 dhe ishte një nga fshatarët e pasur të asaj kohe. Baba i tij, Hariz Mekati, merrej me kultivimin e orizit në zonën Picar Beshisht, Risili Gjuherin. Vet Ismail Mekati kreu medrese në Berat, pasaj shkollën e mesme ushtarake në Selanik dhe pasaj ndoqi Institutin Ekonomik Agrar në Kairo, Egjipt. Ismail Mekati ishte një nga përkrahasit e Alipasht e Pelenës dhe pashallëkun e Aninës në 1817-1822. Por veprimtaria e tij ishte edhe më e gjerë. Ai mori pjesë në betejat e Greqisë 1823-1825. Një nga miqësit e Ismail Mekatit ishte ajo me Ismail Pashëvlorën, ku më 1826-ën u punësua në sanxhakun e Beratit. Ky fshat është i pakt nga banorët, është i pakt nga familjet, po të shikosh banesat pothuajse në përgjithësi 80% e tyre janë restauruara, të sjellin në një formë moderne, por brenda tyre jeton vetëm një çift që është i moshës së tretë, pasi rinia është larguar për një jetë më të mirë ekonomike. Është për të ardhur keq që edhe pak nxënës, të cilët mund të jenë fëmijë të lindur këtu pikërisht në Mekat, sot nuk i kryejnë studimet e tyre në këtë vend, pasi infrastruktura është shumë e vështirë dhe është e pamundur që të ketë mësimdhënie nga mësues të ndryshëm. Pikërisht ky fshat është me një prodhimtari të madhe, pasi fushat e Mekatit janë dominojnë nga përbëria e tyre dheut për të pasur vërtet një ekonomi bazë bujqësin. Por, duke qenë se banorët janë larguar edhe shtëpit pothuajse kanë mbetur të braktisura. Sot jemi pozicionuar në banesën e Zigur Mekatit ose Zigur Ismailit, pikërisht në këtë banesë, të cilën e ka restauruar më vonë, por që ka ruajtur originalitetin e saj, ka jetuar dhe ka pasur themelet e banesës së tij të hershme, Ismail Mekati. E trashëgoi këtë trimëri dhe këtë virtyt kaq të lartë që mund ta ketë një shqiptar që ka kontribuar dhe e ka dhënë me prova dhe me fakte, e trashëgoi këtë brez pas brezi. E nisëm me Ismail Mekatin, pse pikërisht ai dominon me emrin e tij, dominon atë periudhë kohe edhe me kontributin patriotik të dhënë, por jo vetëm kaq. Kjo banesë në fakt është restauruar nga Zigur Mekati, është një nga pasardhësit e familjes Mekati. Kontributi i tij jashtëzakonshëm për ndërtimin dhe ruajtjen e të dhënave historike, por edhe duke e trashëguar atë histori të parëve të tij, sado pak me ato kushtet e tij, të cilat ka mundur ta ruaj këtë originalitet. Se po të shikojmë në oborrin e kësaj banese, ka objekte të vjetra historike që datojnë me shekuj më parë, ku vetëm një prej tyre thuhet se është rreth 600 vite më parë. Ishte viti 1834, kur Ismail Mekati do të merrte pjesë në kryengritjen kundër pushtuesve turqë në Mallakastër. Por nga ana tjetër, gjaku fisnor dhe ajtrim rrihte prej venesh, pasi dhe vetë nëna Ismail Mekatit dhe nëna Rapo e Kalit ishin motra. Në vitin 1847-1848, së bashku me çetën e Mekatit, e përbër nga 32 luftëtarë, mori pjesë në kryengritjen antiturke në Mesaplik Kuç Delvin, krah për krah me Zenel Gjoleka. Por Ismail Mekati u internua nga turqit në Anadolu. Në vitin 1852, Ismail Mekati mori pjesë në betejat kundër ushtrisë së Malit të Zi në Shkodër dhe Podgoricë për ruajtjen e viseve shqiptare. Por ishte viti 1852, kur Ismail Mekati do të plagosej, duke luftuar kundër ushtrisë greke, që donte të pushtonte Janinën. Ismail Mekati ndërroi jetën në vendlindje në vitin 1861. Kam mjaft këmbë të pitet për të, por unë do të tregoj momentet e pjesëmarrjes tij si delegati të partisë, përfaqësuesi të partisë në kuvendin e Picarit në Gjirokastër, 1826, dhe pasaj si firmëtar i letrës së mbretit Oton të Greqisë në Mesaplik 1827, ku e dëshmon edhe më qartë ky shpirt i madh luftarak i këtij njeriu, i cili tër krainën e topatisë e kishte me vete për të marrë pjesë në këto betejë shpirtare.
brezat hap pas hapi, trashëguan ato virtyte fisnike dhe burrore që veti Ismail Mekati përcolli ndër vite. Shekulli 19. Pasoi me ngjarje të rënda për kombin shqiptar. Si ajo e shpërthimit të luftës ruso-osmane më 1877. Grekia, me Megali Iden, priste qasin për të deportuar në teritoret e jugut shqiptar. Komiteti Istanbulit, si bërthama e lidhjes së ardhme të Prizrenit, mjaft aktiv, hy në bisedime me përfaqësuesin grek për të mos u bërë ata palë me serbët dhe malazezët në grabitjen e territoreve perandorake osmane, që në fakt ishin ato shqiptare. Misionari Mavromatis i raporton nga Janina kryeministrit Harilla Strikupi në 15 dhe 19 korrik 1877. Marrëveshjet tona me përfaqësuesin e shqiptarëve janë ndërprerë, meqense Abdyl Frashëri ngul këmbë për sovranitetin shqiptar dhe nuk pranon që Epiri t'i jepet mbretërisë greke, pasi është tokë autoktone shqiptare. Lexojmë në revistën Oneo Kuvaras, Athinë 1962. Nuk vënoi, edhe Greqia e filloi një invazion të mirëfillt në zonën e Sarandës, Ksamilit, por dhe Himarës, ku këti rreziku jugor krerët e Kazas, Vlorës dhe ata të Delbinës u përgjigjen më njëherë. Në fushën e luftës, këtë radhë zbritën si e kërkonte detyra, bijtë e tyre, vazhdues të asaj tradite luftarake që atë dheu nuk e linte të ngurtësohej. Si shembull, mund të themi se biri legjendarit Zenel Gjoleka, Myslim Gjoleka, është në vijën e parë, këtë herë ndaj grekve, atyre të cilve u kishin ngritur shtetin dikur. Bijtë Ismail Mekatit, Zekire Rushit Mekati, nuk mund ta linin emrin e të atit në një përkohshmëri, por nxituan sa dha kushtrimi në fushën e luftës, duke mobilizuar si krer një forcë që erdhi me të shpejtë në ndihmë të qendresës së zbarkimit të parë në Himar dhe pasaj deportuan në drejtim të Lokursit. Forcat e vendasve, si fshatrat e Nivi Bubari e Zhulat Palabli, që po rezistonin në vështirësi, u hodhën në sulm. Vetëm nga forcat e Zhulatit, u vran 46 vetë në atë betejë. Forcat greke ndërruan vend zbarkim në drejtim të Himarës, që bënde detashmentin me katas të të rriqej aty. Pasi, në ndihmë të luftës së Ksamilit, erdhi një forcë nga Kuçi Kurbeleshit dhe detashmenti me katas mbeti i bllokuar në luftimet e Lëkursit, ku forcat greke ishin të mba dhe po zbarkonin trupa të rregullt vazhdimisht. Një vapor me 3,000, për dridhe si gjarpri, vështron vendin me dylbi, ku bie Lëkursi. Duke mos e lënë luftën e të parëve në mes, ata u kthyen pasi invazioni grek u spraps duke i detyruar të imbarkoheshin në anije dhe të iknin në drejtim të Korfuzit, duke lënë qindra të vrarë. Tabori i Aninës erdhi me shumë vones, që solli një humbje jo të vogël në mbrojtëve të qendresës. Shekulli i ri, trokiti me rëmbim të trojeve shqiptare, ku luftrat ishin kthyer në atë të gjuhës antare, si dhe hapjen e shkollave shqipe pas revolucionit John Turk në të gjitha kazat. Kështu, në Mekat dhe Llakatund, shtëpitë para të krerëve, po i kërkonte një luftë e re për dije dhe historisë, ata ju përgjigjen pa më dyshje, si me financime, ashtu dhe me ngritje shkollash. Kryengritja e Toskërisë më 1911-1912 ishte prologu pavarësisë, dhe një erë e re po frynte. Kazaja e Vlorës u përfshi e tëra në kryengritje, e cila epiqendrën e rivendosi përsëri në Mallakastër, fakt që bëri pasardhësit Mekati të ishin brenda vatrave të nxehta të luftës të parët. Pasi aty, një vjosi ndante. Kjo përsëriste veprën e Taatit, që shkonte i pari në mbrojtje të Rapo Hekalit, djalit të tezës së tij, sepse ishte kudo e njëjta Shqipëri. Shpallja e pavarësisë 28/9/1912 ishte një përfundim kreksogjik të gjitha saj që kishte ndodhur tashmë prej dekadash. Prej dekadash, do të thënë që nga lidhja e Prizrenit, shqiptare Prizrenit, lidhja e Pejës, që në Kongresi Manastirit, ka shumë gjarje që e paraprim këtë ditë të madhe, këtë mbasditë të madhe, por i vërtetë sepse ka qenë mbasdite kur u firmos ajo copës letër që do të ishte pastaj akti pavarësisë së Shqipërisë apo i
shkëputjes më në fund nga perandoria osmane. Një shkëputje që erdhi mbas 4 shekuje gjysmë robërie. Do të thoja që kishte lënë pasoja të rënda në zhvillimin ekonomik, shoqëror, politik të vendit. Dhe është pikërisht në kufit e asaj që ndoshta do të ishte edhe fati më tragjik i Shqipërisë, nuk kishim Shqipëri fare. Shpallja e pavarësisë së Shqipërisë, si një vepër e ngutshme përballë rrezikut slav, arriti mendimin e epokëve antislave të nxirrte Shqipërinë nga kurthi përjetshëm i fqinjve. Si bashkohës, por dhe miqje të vendosur në të njëjtat prona mekatase, interesi ushtarak kalon këtë herë përkrah Senatit, ku Eqeren Bej dhe Jati Syria Bej Vlora janë si miq të hershëm, por edhe më të pranueshëm si austrofil, shpëtues të Shqipërisë. Shteti grek në konferencën e ambasadorëve Londër u përpoq me të gjitha diabolizmat e tij dhe politikën e mbrapsht për të marrë Epirin, si pjesë që duhet i kalonte mbretërisë greke deri në Vjos. Këmbana e luftës gjëmoi sërish dhe nipi Ismail Mekatit, Hasan Mekati, nuk mund të mos peshonte në rrebeshin e kohës lavdinë të parëve. Masakrat greke, duke sjell karvane refugjatësh, sollën një luftë të re, atë të ndihmës ndaj fatit të shqiptarëve që shkelej me këmbë nga andartët grekë. Forca e Mekatit me Hasan Mekatin u nis në glaftët e Pelenës, ku ishte vija mes fuqive ushtarake të shtetit të ri shqiptar dhe atyre që kërkonin Shqipërinë për Epir. Kalimi në fronin shqiptar të Prinz Vitit solli kryengritjen më të errët të fanatikëve islam Haxhi Qamilist kundër tij, për të risjell përsëri perandorinë osmane si një mallkim ndaj dritës që po shfaqej nga Perëndimi deri më këmbjen europiane, që po i ofrohej në këtë shans të pahasur historik. Karvanet me njerëz të kërruzur nga fati varrosur rrugës fëmijët e tyre, shoqëruar me një tym të zi që kishte djegur përfundimisht qindra e qindra katunde. Ndihma e pakursyer, duke i strehuar me qindra e ndihmuar, ishte një gjë e zakonte fisnikërisë dhe shpirtit të tyre. Shumica mbritën në ullishtat e Vlorës, dhe kjo forcë luftarake e Mekatit u drejtua për në Vlorë në korrik 1914, pasi duhej që krerët e krahinave të udhëzoheshin dhe ndihmoheshin në këtë katastrofë humanitare, ku për këtë erdhi vetë Prinz Viti në këtë kohë për të parë gjendjen dhe bujti në sarajet e Vlorajve. Fanatikët e Haxhi Qamilit sulmuan jugun, thyen ushtrinë e shtetit, pra monarkisë së Vitit, dhe në Mallakastrën e mbuluan me masakra, duke djegur dhe shkollën e Cakranit me gjithë fëmijët brenda. Fuqia mbrojtëse e anës Vjosës ishte e gatshme, por nuk u bë një organizim për t'u bashkangjitur luftëtarëve të rezistencës së Mallakastrës, kështu që Hasan Mekati nuk mund të miratonte vajtjen e disa krerëve të negocionin në Cakran me rebelet Haxhi Qamilist, në shkollën dhe sarajet e shkrumbuara nga dora e tyre orientale e zezë. Osman Haxhiu u vendos në krye të qytetit nga Haxhi Qamilistët, që sodhën në Vlorë një forcë të gatshme për terror prej mira trupash, ndihmuar kjo për çudi nga buqit e krishterë të myzeqes brënda tyre. Flamuri që ishte vetemri qytetit, u doq dhe flamuri Osmanu rivendos për sëri. Më vetësia shqiptare dhe përpjeket për kufit e saj, u këthyen në një ëndër, sa të bukur dhe të largët, aqe dhe të kopshme. Për luftë e parë botërore, e ngauat dhe unë martir në zona pushtime për fatë keq, të ushtrive kundështare, apo që u bën të tilla pas traktatit të fshehtë të Londrës. Tashmë në fushën e Llakatundit, nën këmbët e Mekatit, ishin forcat italiane, ku për te Vjosës, në komandën e Frakullës, ndodheshin trupat austriake, tashmë armiq mes tyre. Me një larg pamsi, pasi me Mallakastrën punët ecin më shpejt, tërhoqën një sasi të madhe pushkësh dhe municioni austriak për t'i fshehur në kodrat e Mekatit. Lufta ishte bërë pjesë e jetës së tyre, dhe tashmë ata shihnin jo si e keqja që pllakos papritur, por çështja që duhet zgjidhur patjetër. Kongresi i Lushnjës i detajoi guximshëm drejtimet e zhvillimit politik shtetëror, por edhe ushtarak, ku plaga më e madhe ishte Vlora, pasi në çdo situatë ajo ishte brenda Traktatit të Londrës dhe Protektoratit Italian. Koha thiri sërish krerët e Vlorës në luftë. Divergjencat me kreun e një katundi fqinj, kreun e komisionit, siç thirrej Këshilli Kombëtar i Luftës së Vlorës, Osman Haxhiun,
e bëri detashmentin e Mekatit me në krye padyshim Hasan Mekatin, nipin e Ismail Mekatit, të anashkaloi nga qeta e Fëngut, e cila kishte në përbërje të saj Treblov, Kocul, Mavrov, Romës, Mallkeq, Armen, Karbunar dhe Gërnec. Por nipi luftëtarit të kohës së Tanzimatit dhe përkrahasi Rapo e Kalit gjeti rrugë të tjera të luftës. Ai u bë ndihmesa e parë mes Mallakastrës së Butë dhe Blorës për Prapavijën, aq të domosdoshme të luftës, por me forcat e tij të Mekatit u pozicionua krah Vjosës, duke u alternuar me forcat e Mallakastrave, që operonin nga Llakatundi deri në Mifol e Panaja. Duke si e pabesueshme, por qeveria e Tiranës, duke e pasur të pamundur ndërhyrjen dhe duke menduar atë forcë modeste ushtarake, nuk mund të hynte në konflikt, për arsye se figuronte se kishtë cënuar teritorin italian. Por ajo ishte Vlora, qyteti që i kishin dhënë gjithçka, dhe ai kishte bërë krenar si vatra e flamurit. Strategjia e luftrave shqiptare ishte më së e qartë ndaj një armiku disa herë më të shumtë në numër. Prandaj hedhja në dorë e depove të armatimit në Panaja ishte vendimtare për një ushtri italiane që nuk aprovohi në veprimet e saj pushtuese nga vetë populli italian. Ato arritën të hidhin në dorë nëpër një Giovanni Valenza, një italian me origjinë kalabreze, nga forcat e Mallakastrës dhe disa njerëzve që e njihnin dhe i dolën garant për familjen e Itali. Për forcat e Mallakastrës udhëqeshin nga Kamber Belishova dhe Alineza, në vijën Mifol dhe anës Vjosës deri në Llakatund, ku bashkoheshin atë pjesë ku qëndronin të pozicionuara forcat e Hasan Mekatit. Në momentin më kulmor të luftës, i cili kthehet në momentin më kritik, kemi një ndodhi të pazakont nga sulmi i forcave të Mallakastrës nga italianëve, e cila do të kishte kthyer fatin e gjithë luftës dhe të ekzistencës së Blorës nën Itali, që e gjejmë në librin Kujtimet e një firmëtari, i cili është dëshmitari i ngjarjes. Përandaj Vjosës, lëftohej pa pushim nga fuqitë tona luftarake, e ato të topalltisë, dhe bëjnë sulm fuqitë tona të mbështetur në përullim, se zjarri mitrolozëve të grinte në përnat. Kështu që lëftohej gjithë nata, dhe më të nesërmen muartin besh një gjë që vdekjen e di njeriu, po këtë jo. Duket më këtë kohë që armikët bëjnë hyxhym. Fuqit tona hiqen prapa, por dhe një çik është Vjosa dhe bën vaki të kenë bërë lafe me njëri tjetrin të dy komandantët. Alineza mbase, për të mos u vrarë njerëzit, kiqet nga vendi që luftojnë, por mbeti Kamber Beu me më pak njerëz. Ndaj bëri ç'bëri, kur hiqet të prapa dhe ky se sheh që komandanti tjetër donte të kaptonte lumin më krah të urës. Ktu u grindën me shoq-shoq. Shqiptarçe dhe u hoqën prapa në përurën e Mifolit. Nga që ish natë, kur pushuan pushkët e Mallakastriotëve, ata të topalltis që ishin hazër, fuqit me Mekatas që kishin zënë shtegun, zunin stikame të shpejto dhe zjarë nga çdo vend, kështu që italiant e quajnë se ishim ne fuqit e Mallakastrës. Ndaj mbetën atje ku ishin, po të ish dit atë kish kuptuar gjë italiant e të kaptojnë më këtë krah, anës e anës, Bunavi, Llakatund, e udilje të tërë qetave tona që kishin bërë istikam gjerë në qafë të Koçiut nga prapa krave. Dhe atë qast në bydhej lufta e njëzetës, do e mos për italianët e kush e di kur do iknin, as iknin më fare. Që nga ajo ditë, me gjithë rrezikun e konfliktit shtetëror Tiranë-Rom, senatori Mallakastriot hyri në luftë. Firmëtari pavarësisë vazhdon. Kur vajte me poqëm Kamber Belishovën, si nuk ish njeri aty, imvëlla Bektashi e mbërtheu për fyti dhe kur nxori kobure nuk thash se e vrau. Bëra ta heq, po ai tha, më mirë po të vrasun ballas që nashti, se të të vras gjyqi i luftës pas kurrizit si trathor
dhe që nashti do të të marrun, se u lafosa me ta, e do të të vë më instikam të parë që të vritesh, se e ke hak. As me ata, su lafos, se unë isha aty, po si së nëzori as një laf kanë berbeu, se ata që si adhan gjyqit të luftës e kanë parë që ky u hoq prapa, se mbeti vetëm e mund t'i vriteshin njerëzit. Le të thosh ashtu e kështu, në luft s'ka triudh si në përrallë, vetëm një të luftosh. Mori njerëzit dhe hysni Toskën, e si u vu në Paristikame, që në të shumë të nishin ca rënjulliri, po që si çpon një plumbi pas gjylja, vetu sos më lakatund, ku i dha karar dhe veti kontrolonte, ditë natë. Më vonë, e kishin zënë Alinezhën dhe si e shkruar më luft për atë që ikën nga lufta, e rrezikon njerëzit a luftën vet, do vritet nga prapa kurrizit. Tjetër turp ky, që se ngrë as të dheu e as qielli, e të dëftehet në brezat të tërë, edhe më të prasmit që u alë. Ago Agaj, tek libri i tij Lufta e Vlorës, tregon se senatori Bektash Cakrani shtroi gunën e kuqe në bregun e Rashës në Llakatund, derisa Lufta e Vlorës u mbyll me fitoren e pike të shqiptarëve. Ai u stacionua në Llakatund dhe Mekat, duke vazhduar luftën për shkak të besnikërisë së forcave të Hasan Mekatit dhe të situatës së krijuar të luftës, që koha solli të ishin çelësi i luftës, si dhe të zgjidhnin situatën më kritike të saj. Po nga ky libër, shohim fundin e kësaj lufte epike që Labëria e Vlora, përfundimisht, fituan me një shtet militarist, duke festuar denjësisht në fillim të shtatorit 1920. Dhe mos, që neve bëm dhe atë se bën njeri. U duallën borgjit me kartë të rajt e gjitha sa as një mbretëri se bën. Ata i mbushën mëndjen betes që na kishin njohur, e bërë thellë dhe es kishin bërë ndo një herë e sapë se njeri u duron sa duron, por ka sinuarin e ti çdo gjë dhe pastaj mos i dil për para. Këtë figurë e ndoqim pas dhe pasarësit e tia, të bicë ose dhe nipit, një nga nipit që mbajti emrin që u quen Ismail Mekati II, i cili dhe në vitet e luftës dytë botore ishte një antifashist i quar, duke u përfshirë që ishte në lëvizjen e shpallës pavarësisë dhe lufte e Vlorës në 1920. Figurat të tila janë komplekse dhe i bëjnë një dretë madhë historisë dhe kulturës sonë kombëtare. Aq më shumë Vlorës që a i ka dhënë një kontribut mjaft të vlerë në historinë tonë. Mekati është një fshat me resurse të mëdha të pemtarisë, nga ku veç të tjerash dallohet për kultivimin e ullirit. Nga Mekati, edhe sot ekzistojnë gjurmë të trojeve autoktone të figurave të ndritura, që sakrifikuan dhe lan jetën për shërbim të atdheut. Brenda në Mekat, ne frekuentuam dhe vizituam një nga shtëpitë e një prej paraardhësve të asaj zone, siç është Ismail Mekati. Brënda këti oazi prej guri, që me sa duket, ishte ndërtuar në bitërojet dhe themelet autoktone të kështjelës prej guri të asaj kohe që disponon të Ismail Mekati. Njëndër këta pasardhës është Zigur Mekati, i cili ruan dhe trashëgon atë bujari dhe dashuri për vendin dhe vatanin e të parve. Atëherë, Zigur, mirë se të gjetëm. Jemi pikërisht brenda banesës tuaj, të kësaj banese dykaçe të ndërtuar prej guri. Në këtë trual kanë jetuar më përpara pararësit tuaj, duke e nisur nga Ismail Mekati. Kur e keni ndërtuar këtë banesë dhe çfarë keni dashur të shprehni me këtë konstrukt guri dhe dykaçe? Kjo banesë është ndërtuar, kuptohet, mbas viteve 90. Nga kur ra sistemi komunist dhe njerëzit fillon të mereshin me rikonstruktimin e të shpive, të si gjithë fshati dhe unë kuptohet po. Mua më tepër më shtyti e para që unë s'kam dash kur të largojmë nga fshati, dhe jam i dhënë mbas fshatit, dhe historia pasaj e familjes përsa e i përket Ismail Mekatit që
ka qenë një figurë që ka kontribuar në luftra për vendin. Edhe në bazë të asaj që edhe çka kemi dëgjuar nga historia, nga më të mëdhenj nga ne në moshë, që këtu ka pasion një fortes, themi, të kjo. Edhe jam mundur të përshtatem asaj të kaluarës me këtë. Para viteve 90, kjo ka qenë një banes, po banes me kushte fshati, dhe me thënë banes e vogël? Po, ka qenë banes, themi ne, se këtu është prishur, kanë qenë shpit, kanë qenë 3-4 shpit brënda këtyre mureve. Pasa ndaj me kalimin e kohës janë prishur. Unë kam ma gjetur shpit që ka bërë baba im gjatë kohës komunizmit, ato shpi si gjithë fshatrave Shqipërisë, kupte. Që gjithë fshatë jonë këtu. Kushte minimale. Kushte minimale. Unë pasa i nisa të bëjë këtë ndërtesë, ti përshtatesh asaj çka ishte më përpara. Unë shikoj që faktikisht ndërtimi i kësaj banese ka sjellë në fokus edhe gurin, faktikisht është traditë e zonave të labrisë dhe zonave të fshatrave. Ju sigur keni jetuar jashtë shtetit, pse zgjodhët që të ktheheshit në Shqipërinë rreth parë dhe pse zgjodhët që ta ndërtoni këtë banese dhe pse nuk jetoni këtu po vini e frekuentoni shpesh? Po, ne kjo është e vërtetë sepse ne kemi ikur si gjithë tjerët për një jetë më të mirë, themi. Normal, Shqipëria ka lënë një tranzicion. Pastaj ne vendosëm të ktheheshim në Shqipëri, duke hapur punën tonë këtu. Dhe më tepër ti rinovoja këtë shtëpi, ti ishte ajo arsyetimi asaj çka ishte më përpara. Edhe duke qenë me gurë dhe ato më përpara çka ka qenë këtu, edhe unë insistova te guri. Sa kohë të është dashur ta ndërtosh këtë banesë, ta sjell në këtë formë që është sot? Kjo ka pat një 5 vjeçar që e kam nisur unë avash avash duke përfunduar deri këtu ku ka arritur. Është një projekt i bërë nga ju apo? Po, projekt i bërë nga mua, me ndihmën edhe të këtyre që merren me punimin e gurit. Familja juaj është prej 5 antarësh apo jo? Po flasim familja juaj bazë, për thënë. Sa të lidhur janë fëmijët tuaj, vajzat tuaja me këtë banesë dhe me këtë fshat? Vajzat e mia edhe pse nuk kanë jetuar këtu, po nga që thash ne vim shpesh herë këtu fundjavë zakonisht vim këtu. Janë të lidhur ato njësoj sikur unë. Me këtë shtëpi këtu, edhe me fshatin. Nëse do ishin kushtet ekonomike dhe infrastruktura brenda këtij fshati, do kishe zgjedhur sigurt të jetoje këtu? Unë edhe sot do doja të jetoja këtu. Po të ishte infrastruktura disi e pranueshme, unë do të jetoja këtu dhe edhe e kam mendjen për të jetuar këtu. Nuk po puna na ka detyruar që jemi spostuar nga këtu. Ju më thati jashtë kamerave se kur ndërtuat këtë banesë në themelet që ju keni hapur, pra edhe pse mbi themelet e para, po këtu sigurisht që banesa e parë ka pasur një territor më të gjerë. Sot gjërat janë pak më të rezervuara, më të ngushta dhe po thoj se territori i banesës tuaj pak më i vogël nga ai çfarë ka qenë dikur. Çfarë keni gjetur ju në themelet e kësaj banese? Jo, këtu janë gjetur shumë gjëra në ato. Pavarësisht se tani janë bërë shumë shpik këtu rreth e rrotullë dhe i kanë mbuluar ato themelet e vjetra. Gjërat e vjetra këtu janë pothuajse janë mbuluar gjitha. Edhe ne nga që ikëm në 90-të ikëm në Lamashu dhe faktikisht u bë një dëm shumë i madh këtu me ato. Nuk kemi mundur të ruajmë shumë gjëra në ato të vjetrat. Për shembull, ju çfarë keni ruajtur? Ne shohim në hyrje. Po unë nuk e se kam ruajtur shumë gjëra sepse unë këto që gjeta kur u ktheva, që jam thënë emigrimi, gjëra që janë aty jashtë i kemi ruajtur. Të cilat duken që janë më shumë se 500 vjeçare. Po, janë shumë vjeçare. Është një gurë aty që ajo tip korite, i themin, ajo e kanë përdorur për ujë, pse e kanë përdorur. Ajo mund të ketë mbi 600 vjet aty. Është sigurt kjo, po. Është gurë i veçantë ai, është. Sigurisht që në fëmirin tuaj mbani mend detaje se ju keni jetuar dhe rritur këtu apo jo. Po, ne. Si ka qenë koha? Ne jemi lindur dhe rritur këtu në këtë vend. Si ka qenë për ju ajo kohë? Si jeni rritur? Shikoj, ne jemi rritur, ka pat një harmoni shumë të mirë, faktikisht, se kemi qenë gjithë këtu. Edhe pse ishin ato kushtet e vështira që të gjithë i dinë, po kemi kaluar mirë. Kemi bërë një jetë, themi, kemi pat atë lumturinë fisnore, themi, sepse këtu mlidheshin të gjithë. Edhe me ato vështirësi që gjejmë, po apo kishim një dashuri. Shiko, sot jo se nuk ka dashuri, po problemi se normal koha i ka larguar njerëzit, i ka shpërndar në përpunë. Sa ne jemi 5 vëllezër, jemi të 5 këtu. Të 5 këtu. Asnjëri nuk është pasur nga këta, me përjashtim fëmijëve që kanë ikur, normal janë jashtë, po të gjithë janë këtu. Sigur ju prindrit tuaj kanë jetuar këtu?
Po, prindin mi ka një turku. Ata si janë s'kosur prasin. Në atuar diçka më tepër për prindrit, baba juaj, nëna juaj? Si baba im ka vdek një moshë më të re. Sa vjeç? Po 52 për 53 vjeç ka vdek baba im. I frakt në zemër, themi. Kjo ishte shkaku që... Ishte të vegjën lasaj? Po unë kam qenë të lasë 6 kur ka vdeku baba im. Si e ke përjetuar? E, kam përjetuar shumë keq. Shtëpia e tij është sot një kull dykaçe prej guri, e ndërtuar me shumë kujdes nga vetë dora e tij. Ne hym brenda kësaj banese dhe vizituam gjithë territorin, ku dhe vetë ziguri na tregoi dhe na njohu edhe me objektet e hershme të gjetura në muret apo themelet autoktone të banesës dhe truallit e Ismail Mekatit. Nëna juaj me origjinë nga është? Nëna ime është me origjinë Kanina. Nga kush? Nga Shebije, Faik, Sheut, nga Kanina. Edhe ajo një familje madhe? Edhe, është një familje madhe në Kanin, që e familje njohur atje. Sa fëmi sodhën një jetë prindrit tuaj, sa...? Prindrit e mi kanë sidhën një jetë në 10 fëmi, 5 djem dhe 5 vajzë. Që sot jeni gjithë jetë? Sot jemi gjithë. Një jetë. Ba tjetë shumë i për në meza. Në qëfar vitin ndroj jetë në na juaj? Në ime 7 vjetë tani që kanë ndruar jetë. Në qëfar moshë? 90 vjetë që kanë ndruar jetë. 90 vjetë që kanë ndruar jetë. Jetonte me ju sigur në? Jetonte me ne, po. Tu në Vlorë? Këtu. Kur nëna ishte gjallë, vinte shpesh në fshat? E sillni këtu? Po, ne vinim, kur ishte, ne vim edhe tani, po kur ishte ajo ishte një motiv më shumë që ne vinim shumë shpesh, se vëllezërit janë këtu, thash në fundjavë vinim gjithmonë këtu. Nëna juaj arriti që të shikonte edhe atë periudhën e vështirë që humbi bashortin, po edhe jetën e vështirë që kishin ata. Por arriti të shikonte edhe periudhën që ju martuat, gëzuat jetën, sollët një jetë fëmijë, nipër dhe mbesa të saj. Si e pasqyronte? Nëna ime ishte shumë, thashë që shumë e dhënë për këtë shtëpi këtu. Edhe nisja unë nga nëna që e nisa të mbi këtë shtëpi. Arriti të shikonte që ti e ndërtoi? Po, arriti ta shikoi plotësisht nëna e shtëpinë. Si e përjetoj? Më thosh gjithmonë që ke bërë një 5% asaj që ka qenë këtu. 5% dhe, sepse ajo arriti shumë gjëra këtu. Ajo është ka 16 vjeç këtu në këtë familje. Po baba jot me nënën tuaj si u njohën? Po njohjet e atëshme, ke pasur si beshin me skesi dhe këto familje të mëdha që lidheshin me një tjetrin, normale që po që. Se familja Ismail Mekati ka qenë një familje me emër. Sot ju keni tre vajza sigur. Vajza e madhe juaja është Bora. Bora. Dy vajzat e tjera? Dy vajzat e tjera janë Binjake, Ira dhe Jona. Sa të lidhura janë? Janë shumë të lidhura me njëra tjetrën. E madhja, siç e dihet, ka filluar është për vit parë në universitet për mjekësi. Këto dy tjerat janë gjimnaz, Binjaket. Që edhe ato rrugë do marrim. E kanë njohur gjyshen këto? Po, e kanë njohur, të treja gjyshen. Si ka që marrë dhe një tërë me gjyshe? Ato bënë një shumë për gjyshe. Ato dhe një shumë. Po dhe e ka që më patjetë njëri i dashur. Ishi shumë të lidhur, ishi shumë të lidhur. Dhe ajo, me fjallë këshiva dhe asaj, më të shikoj si sytë e balit. Shikoj si sytë e balit. Një edukate e jashtëzakonshme nga prindrit tuaj. Presupozoj dhe mendoj se mund të kenë qenë prindër të urt. Të urt, kur themi një fjallë popullore, të urt. Këshillat e nënës time nuk më kanë munguar asnjëherë. Ajo për çdo gjë që bëja unë këtu, më fjalisht e para që më këshillonte për çdo gjë që si në punë, si në ndërtime që bëja, më thia për çdo gjë ajo ka qenë prezente, ka qenë. Sigur, si mendoni, duke qenë se do na shohin dhe po na shohin shumë njerëz. Një mesazh për brenzat e rinj, se ju e dini që rinia ka emigruar dhe normalisht nuk është 80% që i emigrim i rinjës shqiptare ka emigruar. Flasim për fshatin e Mekatit, se ne shohim me sytan. Çfarë mendon? Unë mesazhi im për gjithë të rinjtë e fshatit, meqenëse normal janë të gjithë emigruar, do doja shumë të bënte çdo kush pjesën e vet për fshatin, që mos ta abandonojmë. Mendon se do rikthehemi ndonjëherë? Po, shpresat janë. Se shumë fshatra në Shqipëri, kryesisht nga bërë janë të brakës. Një gjë është e mirë, se çdo kush ka bërë shtëpi, ka regulor, i ka me fjalë me kushte shumë të mira, po i kanë bërë shumë të regula shtëpit. Vinë zakonisht në behar, edhe për fund viti i vinë. Mesajë i thash, është ky që unë i them gjithë qunave të fshatit, besoj se dhe na ndjekin,
që për fshatin të bëjnë sa të munden, vetëm mos e abandonojnë. Ju vetë keni qenë shembull, të paktën. Po, unë pak a shumë jam mundur të bëj gjëra të vogla, po. Ka qenë vendosja e ndriçimit të rrugës. Po, vendosja e ndriçimit të rrugës, po. Si ka funksionuar? Po mirë, ka funksionuar mirë. Po. Si ndiheshti që ke vërtet? Po unë jam i kënaqur. Sa të mundem. Po banor që janë këtu? Po, po të mundem edhe më shumë do bëj. Ju ka hyrë në funksion banor? Po, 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 patjetër, patjetër. Ju sigurt keni edhe një biznes tuaj privatin këtu që keni ullirin, është një nga pemët që dominon në këtë fshat. Po, kam qenë i thash siç jam i lidhur me fshatin edhe kam pa shumë dëshirë që unë të bëja diçka edhe faktikisht kam mjell, kam në ullin, kam investuar në ullin. Sa edhe ullin keni? Po, për momentin kam një mirë një linjë që përpër se janë vidi 13 si vjetë, janë gjanë prodhim, po. Dhe... Po besoj se me këtë biznes, përveç faktit që ju e keni ndërtuar në bani këtu, të pozicionuar dhe disa prej banorve, po, të cilët po, shërbejnë të kjo. Po, se normal, se unë vetë, normal që si kënërëve do të vetë këshu që kam njerë si më dimojnë këtu, që kjo është një gjë mirë për fshatin, po. Sepse dhe nga pak i ke punësuar, të gjendë nga ta të punësuar. Unë faktikisht e njoh familjen tuaj dhe më vjen mirë që shembuj të tillë ti dalin, të më thon ti jepen në ekran, aq më tepër në emisione të tilla kulturore historike. Të ruajmë trashëgimin tonë, të ruajmë historinë tonë është një luftë e jashtëzakonshme sot në kushtet të cilat jetojmë. Sepse të ruash historinë dhe të ruash trashëgimin kulturore nuk duhet tan ekonomike, por duhet ta duam fort atë dhe pastaj të bëjmë më të mirën e mundshme. Tek familja juaj dhe tek ju personalisht e kam parë të gjithë më vjen mirë. Vlezit tuaj, më thatë që jetojnë këtu aktualisht. Po, të katër vlezë dhe mirë. Ata me qëfar jetojnë? Ata si pensionista që janë, meren me... Me bujësinë. Thënë qinë se ata me këto kemi ca bachat vogla këtu që ata kalojnë konë më tepër. Por kanë të vreshtë, ata përushin dhe gjëtë tila. Si me ndoni, në një të ardhme, do të ktheni të jetoni këtu? Unë, si ta thash dhe më përpar, që unë jam shumë i dhëmë pas fshati dhe do doja shumë të jetoja këtu. Do doja shumë, me dhe shpresojmë që gjërat ndryshojnë. Shala këthenë, se do dhe njërë të jetosh, se dhe vetë më zjetërët, po që do doja shumë të këthesha këtu. Dashuria për vendin, ndjenja për atë vend, dhe gjaku në vena i patriotizmit, portretizon figurën dhe imazhin e Ismail Mekatit, burrit që diti si ta mbronte vendin e të parëve dhe ta trashëgonte këtë frymë, ku do ndër breza.